Nga data 27 deri më 30 shtator, në Pallatin e Kongreseve në Tiranë, Shoqata e Prodhuesve të Mobilerisë në Shqipëri, në bashkëpunim me Shoqatat Homologë të Europës, organizon panajirin ndërkombëtar të mobilerisë Alb-Relax 2012. Aty do të gjeni gjithçka për mobilimin e ambienteve tuaja, nga tradicionalja europiane, kosovare, ballkanike deri tek moda e fundit italiane. Ju mobilier do të gjeni teknologjinë e fundit të makinerive italiane dhe gjermane. Nxitoni Alb-Relax, mundësia që nuk duhet humbur.